Në temë do të qëndrojmë me Venovim, do të flasim më gjërësisht për këtë hartë re gjyqësore dhe për centralizimin e gjykatës së apelit. Do të kemi tashmë vetëm një gjykatë. Në studio kam zotin Jordan Daci, avokat. Faleminderit. Jordan, faleminderit që jemi me mua sot. Kemi një hartë re gjyqësore. Hym në fuqi nga dita e sotme. E tham që do kemi vetëm një gjykatë apeli pasi shkrihen ato 5 rrethëve. Bëhet fjalë për Shkodrën, Vlorën, Durrësin, Korçën dhe Gjirokastrën. Tani në nisje, edhe pse është një çështje të cilën e kemi diskutuar edhe më herët. Pse duhej kjo hartë e re gjyqësore? Po, në radhë parë, studimi mbi cilin është bazuar kjo hartë, për mua është bazuar në të dhënat pasakta, ndoshta edhe të manipuluar, po minimalisht pasakta. Për arsye se numri i çështjeve që kanë gjykatat, unë kam nxjerr disa muaj përpara që kur diskutoi miratimi i hartës, nga sistemi dalin rreth 120.000 çështje, jo 32.000 çështje si thonë këta. Megjithatë, mund ta kemë gabim, mund ta ketë kolegjia drejt. Le të na nxjerr gjithë inventarin e dosjeve që janë transferuar nga çdo gjykatë apeli dhe numrin e çështjeve dhe ta bëj transparent për publikun se nuk është e vërtetë që janë 32.000 çështje. E para. Së dyti, numri i gjyqtarëve është tepër i vogël për të përballuar. Vetëm gjykata e Tiranës ka patur mbi 30 e ca gjyqtar. Prit, mund dal me radhë se do të diskutojmë vetëm pak më poshtë, po në nisje, pse duhej ky ndryshim i hartës gjyqësore? Po, unë mendoj se është një zgjidhje jo sepse duhej si pasojë e një studimi për të maksimizuar, themi përdorimin, por për shkak se gjykatat mbeten pa gjyqtar dhe për të kriju idenë që kemi një gjykatë funksionale apeli, hajde po e bëjmë një apel të përbashkët, se imagjino, gjithë Shqipëria ka 25 gjyqtar apeli. 25, nga të cilët 10 do merren çdo ditë vetëm me masa sigurie. Nga çfarë mbeten, mbeten 15. Për 3, vetëm 5 trupe gjyqësore do kesh, sepse zonja ka edhe një gabim të madh, se gjykata e apelit nuk i gjykon me 1. Kështu që ai numri çështjeve nga 1000 shumëzohet me 3 dhe bëhet 3000 e ca çështje për gjyqtar. Jo 1000 si thot ajo, se gjykata e apelit gjykon më pak se 1-2% me një gjyqtar. Gjithë çështjet e tjera gjykon me 3 gjyqtar dhe zonja duhet ta di se po drejton sistemin e drejtësisë. Kështu që kur të thot njerëzit që gjyqtari do ketë 3000, gjyqtari do ketë 1000 vetat dhe 2000 të kolegëve të tjerë me të cilin ajo është në kolegj. Në fakt, dhe për edhe cilat do të duhet marrë vendim dhe patjetër duhet të shofë edhe dosjet. Edhe po ta citoj zonjën Llagami që përsa i përket numrit të gjyqtarëve e tham që do jenë 25. Pa, aq janë gjithsesi. Do ketë rreth 1080 çështje çdo gjyqtar. Po, herë si 3. Po, dhe sipas zonjës Llagami aktualisht një gjyqtar i shkallës së parë të Tiranës ka akoma më shumë çështje. Ka 1500, po këto do kenë 3000. Kjo është formula që ajo thjesht nuk e thot njerëzve se do thot me transparencë. Sepse gjyqtari gjykatës së apelit gjykon me treshe vendimet. Jepën me 3 gjyqtar, pra ai do ketë 1000 vetat, 1000 ca që do rrelatoj. Kjo që se kanë bërë këtë llogarin pjestimin për 3 apo shumëzimin herë 3. Tani duhet ta shumëzojmë me 3 për të pjestuar është gjë tjetër. Pra del 3000 e kacafiu. Pra praktikisht del herë 2 herë më shumë se sa i shkallës parë që morë për model. Pra do keni edhe më tepër çështje të cilat do i duhet që t'i shqyrtojnë. Patjetër që numri do jetë, po absolutisht koha mesatare e gjykimit do jetë 4, 5, 6, 7 vite. Nuk do ketë shans sepse edhe sikur shifrën natyrë të marrim mirëqen 32000 çështje. Marrim të mirëqen ato shifrë që është zyrtare, po. Po mirë, ja marrim një gjyqtar apeli. Sa çështje mund gjykohen në ditë? Sa mund gjykohen në ditë? Se ti ke eksperiencë. Po maksimumi, nëse do të bësh gjyq më shumë se 2-3 nuk do bësh, nëse do të bësh standard. Po hajde po e quajm 7. 10 po e marrim. Po e marrim 10 meqense po e përrisim standardin. Ka 10 çështje po themi, që si marrin kur 10. Përveç se nëse do të bësh gjyq sa për sytyfaq. 10 çështje konsumojnë 3 gjyqtar, jo 1, 3. Pra për gjyqtar i bie 3.3 numër periodik në ditë. Llogariteni vet sa vite i shkon një gjyqtar për të zbraz 1000 për të mos shtuar që rritja natyrore vjetore është 20-30% e ankimeve. Pra këto i kemi gjendje, por ato që do vinë vazhdimisht janë 20-30%. Sa kërkon një çështje për të shqyrtuar? Një çështje për gjyqtuar, varet se çfarë lloj natyre çështje ka. Në apel, në një gjykatë e cila din ta bëj punën siç duhet dhe dosja ka arsye siç duhet, mbyllet në një seancë. Por ama ne kemi plot raste kur gjykimi bëhet si në shkallë parë, sepse ka edhe këto lloj rastesh, dhe padyshim mund të zgjasë me muaj dhe me vite, edhe në apel. Un kam raste të mia në Vlorë për shkak ka 3 vite. 3 vite në apel. 45, 50 seanca. Një çështje. Pra, duhet kemi parasysh që në kushte ideale, sikur çdo ditë punoj perfekt, një gjyqtar nuk mund të bëjë më shumë se 3.3, ja po e qëm 4 çështje në ditë. Pra, viti ka 365, nga cilat 222 ditë janë pune, sa i bie numri çështjeve në vit që mund të bëj? 500. Ja po e qëm 700, se do e kemi super gjyqtar këta.
ai ka 1000. Ndërko, ajo që i rritet, pra vetëm 1000 shaj do 3 vjet, 4 vjet. Po për se cilin vit që do vi nga 20-30% reja? Kuptoj. Mirë, edhe këtu ndalemi. Se pas shkrirjes në rrethe, është parashikuar që të lihen vetëm zyra informacioni. Tani të qytetarët, si ndiko... Jo, midis të tjerve, zonja tha edhe një gjë tjetër që është e paligjshme, ku tha që gjyqet do vazhdojnë të bëhen atje, të ajo ndërtesë. Ndërkohë që koncepti gjykatës, sipas kushtetutës tonë, nuk është vetëm gjyqtari, është gjyqtari me gjithë territorin ku ushtron jurisdiksioni. Dhe territori ku ka selin gjykata e Tiranës, është gjykata e Tiranës. Kështu që nuk ka më të drejtë askush përveç se me një ligj parlamenti, që ti thotë gjyqtari dhe palve shkonin në Shkodër, bëjeni gjyqin se keni filluar në Shkodër, ose shkonin në Gjirokastër, marrën atje se keni filluar atje. Se këtë thajë. Më thonë, kuptoni se ku kemi arrit. Del kolegje dhe merr atributet e ligjvendësit. Nëse ka vendim kolegjes, mund të jetë edhe pa vendim fare. Se di si ta them, por kjo është një çështje që ligji e përcakton shumë qartë. Gjukata në kupton dhe territori, se lija e gjukatës është në Tiranë. Nuk mund të bëjnë gjyqjet kudo ti, se ashtu i bie që ne mund të bëjmë gjyq, marrim gjyqtarët e Tiranës, ta bëjmë këtu te ABC-ja një gjyq, po a do quhej gjyq? Nuk do ishte gjyq më. Për qytetarët si do funksionoj? Ja bën më të lehtë aksesin në drejtësi, ju a vështirëson, ju rrit kostot? Si mund ta bëjmë më të lehtë kur viktima e dhunës në familje? Dëshmitari, eksperti, pala, duhet të vi nga Konispoli, nga Vermoshi, po marrë dy ekstremët, do të thëj 4-5 orë, do vi të presë, se ne presim çdo ditë këtu, 4-5 orë tjera, mund të marrojnë orën 5 mas dite, nuk do ketë mundësi që të kthehet, do të duhet të rinë hotel. Imaginoni pra një grua të dhunuar që do vi për dhunë, ajo mund të mos ketë parat dalë deri aty në lagjet vetë, jo të vi në Tiranë ajo, që edhe një avokat në Tiranë dhe pastaj të ketë edhe mundësi që të ushqehet, ketë një vend ku të flejë dhe të kthehet prapë. Pra, vetëm këtë aspekt po marr, nuk po marr plot raste të tjera që janë akoma më të ndjeshme ose kemi masat e sigurisë. Ne kemi numrin ndër më të lartë në rajon për numër popullsish me njerëz burgosë në rrugën përjetshëm. Dhe me në nivel të lartë sigurie. Që do të thotë një person i tillë për të lvizur kërkon plan masash që merren nga drejtoria e policisë përkatëse. Që do të thotë në kupton disa makina që shoqërojnë disa njerëz për një njerëz. Imaginoni që në ditë në atë gjykatë do shkojnë minimumi 100 deri në 150 apo 200 veta në ditë për masa sigurie, sepse numri i çështjeve të masave sigurisë në nivel vendi në ditë plus minus është mbi 100 minimumi. Edhe 100 gjyqtar, pra 100 çështje të kësaj natyre duan të paktën 7 deri në 10 gjyqtar. Pra nga këto 25 praktikisht do i ngelen vetëm 15 për gjykuar çështje. 15 herë 3, 5 trupe gjykuese do kesh. 3 kishte sot Tirana, pra asgjë s'do ndryshoj përveç se ngarkesa duhet marramendse. Pastaj problemi tjetër që unë kam ngrit vazhdimisht. Pse duhet kemi 25? Të kemi 200 gjyqtar. Nuk na kushton gjë ne të rritim numrin e gjyqtarëve. Kostoja që paguajmë ne si ekonomi, se ka edhe një problem tjetër, harta nuk ka një analistë të kostove dhe jo kostove drejt për drejta, po edhe kostet që merr ekonomia. Kupton se sa vend ignorant jemi, e them me keqardhje se nuk e meritojmë, se ka njerëz që mund t'i bëjnë këto gjëra. Sepse ne nuk duhet masim vetëm koston operative, por duhet masim dhe koston që ka ekonomia, e cila shpeshherë është disa herë më e madhe. Një vones gjyqi duhet ta dini që sistemi gjyqësor xhiron në vit nëse do të funksiononte, çliron në ekonomi 400 apo më shumë milion dollar. Dhe nëse ti nuk i hedh për të mos bërë ekonomistin, pastaj se si përkthehet përfitimi i ekonomisë në raport me shpejtësinë e gjykimit. Për më tepër, nëse një palë do presë 7 vjet për të marrë një vendim, vetëm inflacion e ka minus 20 deri në 30%, se ne kemi 3% e më shumë sot. Pra, humbjet janë të shumë fishta, kështu që zgjidhja nuk është optimale, do duhet që për mendimin tim, do një vendim marrje për te këshillit lartë gjyqësor, se këshillit lartë gjyqësor është i zoti me bëgë të punë, ka kaq vite që e ka bërë lëmsh, ky i riu njëherë ka bërë lëmsh sistemi gjyqësor, asgjë të harit zbërë, i shkoj kaq vite me ngritë gjykatën e lartë, akoma se ka përfunduar. Kaq vite me zgjedh gjyqtarët, gjitha vonesat kanë ardhur nga kolegjeja. Praktikisht. Dosjet e mëdha të cilat pritën të gjykohen, ose ato dosjet e nxehta nëse mund t'i quajmë kështu. Do me syre kemi dhe një me interes politik, që është çështja e Partisë Demokratike. Ajo është një çështje që unë nuk e kuptoj pse akoma nuk është gjykuar, sinqerisht nuk e kuptoj. Do të thonë, nuk gjej një arsye normale, jo juridike, jo, por edhe aspekt njerëzor dhe kombëtar. Tani, ne nuk po flasim për PD-n, as për Lulin, as për Berishën, asnjë. Ne po flasim për Shqipërinë. Shqipëria, si çdo vend tjetër demokratik, meriton të ketë opozitë. Opozitë e cila s'ka status juridik qartë, s'mund të kesh.
Dhe kjo është një çështje me prioritet kombëtar, nuk është çështje fare, s'mlidhet fare se kush e merr partinë. Ta marr kush do në fund, në kuptimin që po flas. Për drejtimin, po. Po. Por ama duhet mlidhet, të jepet zgjidhje dhe gjyqtari po të doje, nuk ka asnjë avokat sa doj zoti tjet që të shtyjë gjyqjet nëse gjyqtari nuk do. Pra gjyqtari duhet marr atë frerat e çështjes në dorë dhe të jap zgjidhje. Më mirë të ketë një zgjidhje dhe opozita të rikonfigurohet apo të rigjej veten e vet. Por jo të mos kesh opozit fare, sepse për sa kohë ti ke një opozit, një pjesë që s'ka vul, një pjesë që ka vul, po s'ka njerëz, çfarë vlere ka? Asgjë s'ka. Këtu nuk është se humbet Partia Demokratike si subjekt, as ata deputetët janë të fundit që më dhimbse në këtë zinxhir. Këtu humbet interesi publik. Edhe ai partisë, edhe ai që voton Partinë Socialiste, dhe ai ka interes të ketë një opozit e cila ndikon në rritjen e ekuilibreve të këtij vendi, i cili ka humbë çdo lloj ekuilibri. Kuptoj. Ndërkohë, dhe po i riktheme dhe njëherë deklaratave të bëra nga kryetaria e ekologjës dhe... Edhe ajo e shërbimeve, do të kemi parasysh, ndërtesa për shumë, ndërtesa e Shkodrës, është një ndërtesë që është bërë ka pak vite, janë harxhu me miliona euro, është një ndërtesë e shkëlqyer. Kjo puna e shërbime, më themë, do jetë, ja këtu do jemi, më merrni mas 2-3 vite që isha dhe jemi gjallë, dhe do shohësh që nuk do jenë më. Kjo është vetëm për të mbyllë gojen për momentin, sepse nuk kam asnjë lloj levërdie ekonomike që ti të mbash administrat një ndërtesë e cila nuk bën asnjë funksion. Së dyti, që ti të marrësh dosjen do ta kesh këtu se s'mund bësh dosje fotokopje klon, se është kosto plus operacion i vështirë. Pra ti çfarë do shkosh? Do marrësh vërtetim që del nga sistemi. Ndërkohë që atë mund ta bëjnë përderisa ne në Albania shumë çdo gjë pavarësisht se na dolën. Edhe vërtetimin e çështës mund ta nxjerrësh nga sistemi vet. Skepse mban 50 veta në punë, edhe pse mund mdhim se është problem social dhe inshallah asnjë nuk ik nga puna në kuptimin sepse tek fundit ushqen disa familje me ata njerëz të cilët kanë ngel pa punë praktikisht ose do ngelen shumë shpejt. Është çështje kohe. Po unë nuk mendoj se këto ndërtesa e para njerëz do t'i përdoren për gjëra të tjera. Dhe nuk do kenë ato ndërtesa. Do kenë lvizje, ja këtu do jemi. Sepse do përdoret për gjykatën e tjetër. Gjykata e Shkodrës për shkakun ka një histori çuditshme, ka marrë pronari, ish pronari ndërtesën, kështu që gjykata rrethet do dalë te apeli. Këto nuk e di se ç'do të thonë. Pronave që ne e dimë se si është. E kam fjalën, është një trajtim te jo serioz i situatës. Edhe ajo që mua më la shihet keq në gjithë hartën gjyqësore është se qeveria dhe Këshilli Lartë Gjyqësor, edhe pse dy pushtetet ndara, morën në pozicion të njëjtë dhe filluan të lavdërojnë njëri tjetrin madje. Kam edhe një pyetje të fundit. Është më e papranueshme në botë. Kam edhe një pyetje të fundit dhe po i referohem sërish të deklaratave të bëra nga zonja Llagami. Qytetarët do të kenë të gjithë aksesin në drejtësi, pra do i facilitohet sipas zonjës Llagami dhe vetëm një gjë për të cilën nuk do kenë akses është te gjyqtari. Tani, është garanci kjo për një proces të paanshëm për zonjën e drejtësisë. Po çfarë do kenë kur çështja do të marrë 7 vjet për të gjykuar? Mohama le të dalim pas 6 muajsh na thotë sa çështje do jenë gjykuar. Po as do ketë gjyqtar për ta plotësuar, ma 71 veta që ka parashiku organika. Po. Po pse sa vite? Na thotë sa vite do të shkojë për të plotësuar, se si plotësohet dot? Se s'ka gjyqtar, do duhet t'i marr nga shkalla e parë, lësh shkallën e parë bosh, dhe atje do duhet të plotësojnë kriteret se jo gjyqtar mund shkojnë apel. Në shkallë të parë gjykata e magistratura furnizon jo më shumë se 30-40 veta në vit. Numri i gjyqtarëve është minimumi minus 60%, po e qujmë 50% dhe i prokurorëve. Do të thënë sistemi ne ka çpartalluar. Ça diskuto kota, është i sistemi çpartalluar. Sistemi çpartalluar dhe un biles ne duhet jemi shumë mirë njohës gjyqtarëve dhe prokurorëve ekzistues, të cilët pavarësisht se bëjnë gabime, padyshim njerëz janë dhe ata, po bëjnë një sforcim të jashtëzakonshëm se nuk përballohet, pra ne po punojmë me kapacitete 20-30% kapaciteteve dhe po mbajmë punë një sistemi i cili do duhet kishte jo ato që kishte, po plus 20-30% tjera. Dhe zgjidhja për mua, pavarësisht se këta refuzojnë dhe kanë vite që refuzojnë, po, mendoj se një zgjidhje do të duhet që kuvendi ta marrë në dorë këtë gjë, mos t'ia lërë as kolegjes as askujt, të ngrejë një diskutim mbarkombëtar se si t'i qasemi kësaj çështje, se është një çështje kombëtare. Dhe të bëhen ca rishikime të lehta që nuk e prekin fare reformën, as nuk e cënojnë reformën, se reforma duhet të vazhdojë dhe të përfundojë, por jo të kapemi pas formalizmave të cilat për t'i krijuar mbrojtje dikujt, një minutë se mbylla, dhe pa dyshim që vetëm zgjidhja do jetë që sistemi të mbushet me njerëz që vinë jashtë sistemit gjyqësor për të punuar gjyqtar, qoftë edhe me kategori çështje të caktuara, qoftë me një kohë të pjesshme. Përndryshe nuk do ketë zgjidhje kurrë. Ne do kthehemi prapë në këtë diskutim pas 4 vitesh dhe nuk është çudi që ne tash bëjmë këtë që bëjmë tani pas 4 vitesh, por dëmi do jetë i pallogaritshëm dhe këta që na thon dëngla nëpër televizion çdo ditë, nuk do jenë më aty për të dhënë llogari dhe s'do na japin as llogari, kjo është më keq. Falenderoj shumë që ishe në studio me mua.